Kur e nisën këtë rrugtim të tyre në afro 6 muaj më parë për te oqeanit në Amerikën e Largët, ata nuk e kishin menduar se do të arrinin që në një kohë kaq të shkurtër do të rrëmbenin zemrat e shqiptarëve kudo në botë. Por pasioni dhe dëshira për të folur në gjuhën am e për të bashkëndarë eksperiencat e bukura i bën që në takimin e parë të veçantë të dashur për të gjithë, Oda Podcast Michigan me Manjolën, Gjoanën dhe Markun e kreaturë Elvisin u kthye në një pikë takimi virtual që flet dhe frymëzon larg banalitetit e në një mision që nuk është as pak i lehtë. E kur ndodhemi në atmosferën e bukur të fundvitit, Oda Podcast zgjolli që kartolinën e vet të urimit dhe falënderimit ndaj të gjithë shqiptarëve që i ndjekin dhe i mbështesin ta bëjnë në një formë krejt të veçantë. Ndonse larg vendindjes së tyre, ato zgjollën që pikërisht në shkodrën e tyre të dashur t'u gjenden pranë atyre që kanë më shumë nevojë për dashuri, për krahje e për t'ju treguar se nuk janë vetëm. Falë dhe mbështetjes së miqve dhe të dashamirësve që i ndjekin, Oda Podcast përzgjolli 3 institucione të përkujdesit për të dhuruar: shtëpinë e fëmijës, qendrën e zhvillimit dhe shtëpinë e të moshuarve. Ne vendosëm t'i ndjekim nga afër këto momente gëzimi përmes një veprimi që përçon dritë dhe humanitet. Duhet shpreh falënderime të përzemërta, veçanti për Oda Podcast, të cilët janë një podcast shumë i njohur edhe në Shqipëri, veçanërisht edhe në Shkodër, ku gjithë flasin për këtë podcast shumë bukur, me tematika jashtëzakonisht interesante dhe tepër shumë bukura, por edhe për këtë nisëm shumë të rëndësishme edhe për institucionin tonë, për të mbledhur disa fonde dhe për të gjinur pranë gjyshave të shtëpisë moshuarve Shkodër. I falenderoj përzemërsisht si Markun, si Manjolën, Gjoanën, Elvisin, gjithashtu dhe gjithë kontribuesit, donatorët që na janë bashku dhe kanë dhuru nga vetja e tyre që këto gjyshat të qenërës tonë të lumturohen, gëzohen dhe të njihen privilegjuar në këtë ditë të festash të cilat po vijnë të fundvitit. Dhe gjej rastin t'ju falenderoj përzemërsisht dhe t'ju uroj suksese, marrësi, shëndet dhe çdo të mirë që ju a dëshiron zemra dhe të kaloni sa më bukur pranë familjeve tuaja, pranë të afërmve tuaj dhe ta dini se keni krijuar një miqësi tani edhe me shtëpinë të moshuarve Shkodër dhe do ta keni derën të hapur sa herë që ju do të keni mundësi apo dëshirë që të bashkëpunoni me institucionin tonë. Ju falenderoj shumë. Ju duam shumë dhe ju përshëndesim nga Shkodra e bukur dhe ju kujtojmë me mall dhe ju presim që edhe një ditë vini edhe të na vizitoni edhe pranë qenërës tonë. Unë si drejtues i qendrës zhvillimit Shkodër duhet të falenderoj nga zemra sot Oda Podcast Michigan, në veçanti Markun, Manjolën, Gjoanën, po ashtu edhe Elvisin, të cilët kanë bërë një donacion sot, i cili është shumë i nevojshëm për institucionin tonë dhe duhet i falenderoj jashtëmasë dhe gjithë donatorët tjerë që i kanë mbështetur Oda Podcast Michigan.
Në emër të institucionit Shtëpia Fëmijës 6 deri në 15 vjeç në Shkodër, falenderojmë Oda Podcast Michigan, Markun, Joanen, Manjolën dhe Elvisin dhe të gjithë ata që kontribuan për të bërë më të bukur këtë ditë fund viti. Faleminderit. Ky gest solidariteti nuk është thjesht një dhurim material, është një rikujtim i fuqisë së komunitetit dhe i lidhjes së fortë që shqiptarët kudo në botë ruajnë me vendindjen. Çdo kontribut i mbledhur përmes diasporës ka marrë formë në duar të vogla që presin mbështetje dhe në zemra të mëdha që meritojnë respekt. Festat janë më të bukura kur ndahen dhe këtë vit, fal zemrave të mira, u ndan me disa prej tyre që Oda Podcast vendosi t'i përzgjedh, duke mbyllur vitin me një kartolinë sa të veçantë, aq edhe frymëzuese, që na bën të reflektojmë se duke u gjendur të tjerëve pranë, festat marrin edhe më shumë kuptim. Përshëndetje dhe mirë se erdhët te Oda Podcast. Unë jam Manjola. Unë jam Marko. Dhe unë jam Joana dhe si zakonisht kena mrapa kamerave producentin ton Elvisin. Episodit sotëm e vendosim për me i vu një emën. Dhe emni i episodit sotëm është Kush dyshoj sot hesht, sepse misioni jon foli vetë. Shpesh herë Zoti na jep më përpara misionin se sa njerëzit na japin besimin. Ne si Oda Podcast nërmorem një rrugtim shumë modest bamirësie, i cili lini me zemër, u rrit me besim dhe përfundoi me vepra. Sot me të thënë drejtën ka një ndërdit më të bukura si për mu, si për Markun, Joanen edhe Elvisin. Sepse sot na erdhen disa momente që ne do i ndajmë me ju, që ju do i shikoni gjatë emisionit ton, edhe me të thënë drejtën, sot e kuptova na, ajo ishte arsyeja që ne nisëm, por a dashnin, ata syt e tyne, fliqin miliona fjalë, edhe ndoshta primën na nuk kena me mujt me shprej në fakt se sa shumë dashni kena lënë na bashk me ton ata që ndonë një mramje para pak ditësh me ne, edhe për të ton ata që na suportune për gjithë këto javë që na t'ja arrim këti emisionit kaq fantastik. Ashtë vërtet, Manjola dhe Joana shpjeguan shumë mirë. Unë para pak kosh e theksova që Oda Podcast në nuk jena shoqat bamirësie. Ne jena një podcast që lidh emigrantat me histori tona dhe me histori tuja. Por me që na morë një mision për me qu sa do pak dashni në vendlinjen tonë të njerëzit që kanë ndoshta më nevojë, nuk ishte një diqa e jashtëzakonshme që i bëme na. Nuk ishte nga ana e financës, ishte në i numër ose një shifër kolosale. Por sinqerisht, të fillu për ne të katërve dhe ata që kanë kontribu e kanë dhënë me zemër, sepse kur e nep me zemër ka vlerë më shumë se kur e nep me xhep. Edhe mendoj që Zoti ka më apri marr gjithkuj, jo vetëm ne dhe ju që dhatë kontributin për me qu ata nima në Shqipni ku ishin e nevojshme, por gjithë kuj që ne pëmbot, gjithë se cili që një mund dhe kanë, gjithë se cili që mundet me ndimu një fukara ose një nevoj, Zoti e ndimoft. Edhe deshta me thanë që na nuk jena një shoqat bamirëse, por me që ishte hera parë që na po bashëm një hap më të malë se Oda Podcast, vendosme që ata pare që të mbledhen nga njerëzit dhe nga mramja dhe nga pare që i bame të shkojnë në një vend ku na din ne për njerë, sepse ne na kanë falenderu shumë, nështë ma të i përse duhet edhe ata, sepse sikur e kena zemrën e madhe na, e kanë zemrën e madhe ata. Për kisha me thonë edhe dy fjalë për ata njerëzit, për disa njerëz, nështë në komunitetin tonë, që ishin skeptik për atë që deshme na me ba, edhe me të thonë drejtën e shpirtit, na ja arrit me qëllimit, edhe pa ju, pavarësisht se ju ndoshta keni me dhënë ndihmë tuja dikon tjetër, por na kishin përkrahjen e shqiptarëve këtu në Michigan, aty në që erdhën në bashkunë ne, dhe për skeptik
Zoti ja prif marrë edhe ju në herë tjetër, sepse kështu është jeta. A din pse këta skeptik, se s'pom deras fjala, ata e kanë matë zemrën tonë me metrin e zemrës vetë. Nofta. Po, një se nuk... Edhe, ja se, dhe më thana nuk ina të parë që kina nërmarë një nisë në tilë, ka shumë njerëz që e nërmarin. Ka edhe këtu, më falë Gjon, ka edhe këtu shoqata që kanë bën nima për para, vazhdojmë me la nima njënë tjetër, për derisa për ne ishte hera a parë. Edhe na nuk jena të shte një podcast që nuk njifna asë në komunitetin e Michiganit, për na njifna në tanë Ameriken dhe në tanë boten, t'i vinë mirë apo keq kujdo, po është një realitet që e diftojnë njerëzit, se nuk pa diftojnë, po munden me shku, me na pa, kush nga shef, kush nga një, kena një përkrahje të njerëzve tamam që janë njerëzit më të ndershëm, emigrantat dhe njerëzve në linje, na nuk fymë podcast, na nuk shajmë kënë podcast, na nuk flasim fjalë të njëjta në podcast, sepse podcast jonë është podcast familjar, është podcast për njerëzit që na dojnë dhe i dojmë, pra nuk kena nevojë na me pas followers as like, për disa grupime njerëzish ose për disa individave të cilët kanë qenë me një fjalë banale ose me shoh e me njënë tjetër. Të shmark po dhe më thonë tana fjallë që the ishin të mrekullueshme, po desha mu kthy pak të aja fjallë e Gjoanës. Se me të thonë drejten, tesh pse s'kena pas njerëz, sepse në këtu në Michigan jena një komunitet shumë i madh. Na kanë dyshu. Jo vetëm që na kanë dyshu, por kanë dash nështë edhe me nësa po tu. Por, asë njëni prej tyne nuk e mendoj që na këtu të të katërt, që nështë a kena thonë shumë herë, nuk ishte vetëm fjala, ishte dashnia. Edhe kur thome që kena me e ba, edhe shumë njerëz na i kthy në shpinën. Edhe na thome s'ka gja, prap kena me e ba. Që komuniteti është aq i madh sa që disa na kthejnë shpinën, po është pjesa më e madhe në përkrahin. Pa tjetër, pa vudë me thonë se na gjatë këti emisionit kena me i falenderu të tanë, një për një, por në fakt më vjen mirë se atë natë kur ba me darken, në 2-3 fjalë që thame, kam thonë atë që na priman ata ku kena me që, ato s'kon mi ditë se kush është as Marko, as Manjola, as Gjoana, as Elvisi, as Tonja ta njerë shishit një ty të aja dhomë me ne të da dashnin, ata nuk i njofin. Por ama, unë e di edhe ju kur ti shikoni që zemra tyne ka fluturu për i gëzimit edhe në një mënyrë apo në një tjetër, ndoshta me shumë fjalë, ose me pak fjalë, ose vetëm me mendje, kanë thënë tanëve, Zoti ju falë shnet e dashni e qaj ka dash zemra tyne. Pra ndoshta nuk mundet, as na nuk mundet na me shpërbly atyne që na mbështeten, as ata nuk dona në fakt me na shpërbly, por aja fjala mirë shkan shumë lërg. Sepse kur gjanat bëhen me zemër, si që theti Manjol, kur gjanat bëhen me zemër, Zoti i hap ata dyrt që njerëzit t'i myllin. Edhe kja gja, na këtë gja e kena vërtetu me këtë misionin tonë, edhe njëherë shumë modest. Tanë ata që kanë dhëru për këtë mision të vogël, në ana financiare, po të mallë me shpirtë dhe me zemër, dhe ata njerëz që kanë ardhur atë natë të pari jonë, që kanë pagu atë kotën për me hinja aty, për me hangër, me pi, me vallëzu, me defry, e kanë ditë se ai lek do shkojnë të ai mision që na kishim marrë. Na nuk kena ba darka, as me 100 dolarësha, as me 200 dolarësha, as me 300 dolarësha, për mi fut në gjep tonë, si kur bahen darka të tonë në Michigan, që i din shumë mirë komunitetin e Michiganit, dhe pa fyr kërken, se ka rastet që edhe kanë ndihmu, edhe ndihmojnë. Por ta dini që darka jonë ishte vetëm për me ndihmu. Jo me fut parë në gjep tonë, për me u pasënu, se na mund na me ba, na punojme herë, po me dash me pa pare, edhe këtë në Amerikë dina se me ba pare, se mund edhe na me pa shpia barit dhe me ba da rrugë tjera, dhe gjëna tjera, se jena ana i fijet zëtë, nuk kena budal, por kena zgjall rrugën e nëshmënis me punu me djerës dhe odin podcast që me na lidh ne me çdo emigrant dhe me çdo shqiptar në tanë botën. Pra dhe herë unë deshte mi falenderu të tonë ata që lanë kontributin e tyne financiar, po ma tepër që e kanë lanë me zemër,
Zoti ja prif marë në familje tyne, Zoti ja prif marë ton jetën e tyne, në tana fushat, në punë, shnet dhe suksesin në jetë, ton jetën e tyne. Dhe ishte me thoni diçka që tha Marko, kina zgjell, si kur theti, kina zgjell sinceritetin, kina zgjell transparencen, edhe jo reklama boshe. Nas kina pas reklama. Kështu që janë da gjanat vogla që na i përmenim, ka herë nështë edhe shpesh, po duhet që mi i rikujtu, kjo na ban ne këto që jena dhe na diferencën për tjerëve. Por se për dikush nërta që nuk e din, edhe herë se nuk do na mi lan na lavdi vetit apo me lan fam vetit se që kena ba, se s'kena ba në gjatë male. Por kena ba njët që i duhet mi lan mësim gjithë kuj që ku ka një mundësi me lan diqa prej zemrës, me lan diqa prej kashatës bukës vetë, është gjaja ma shenjt, gjaja ma hynore që munda me banë këtë jetë. Sepse unë personalisht me të thanë drejtën e shpirtit, kam pasë edhe rastet tjera ku kam lanë donacion për gjana tjera, mos e përmendëshin, por në këtë rast, kur pashisha disa video që në ardhen falemnes për ty në bile se sa shkena as nërë sa as nevoja, po ja u dim shumë për ne që na keni falenderu, ishte shumë emocion. Na keni lanë dhe ju një emocion që ma mirë njëna na se që na keni thënë ju, se ju për që keni marë. Se ja që keni marë ju është krejt modeste, por respekti dhe dashnia që na keni lanë ju në përmjet kamerës, është atë që male, sa që na keni nëshu edhe ju, ditën na keni zbukuru jetën, falemnes për ju që Zoti ja prif marë edhe ju për punën fisnike që i bani me ata njerëz për punën të pa lollën me devotshmëri dhe në emrin e Zotit njek në rrugën e Zotit që ndihmoni njerëzit nevojë edhe Zoti është përbleft në familjet tuaja edhe ju sepse e meritoni. Aja primën nësë kina bë gjë, por një të që kina bë, sepse shumë njerëz kanë menu për leke për të tana, por menoj për momentin jena të vetmit që nuk kena pas asë një loj fitimit, qysh në ditën 0, para se me fillu, e deri në ditën 5 muaj banë llogarin sa del, pa asë edhe një loj shpërblimit, por edhe për atë punë, dashniet që vume, thonë me dona me elan. Pra, kja është për ata që ja, po i sabotojmë, ja, po i bëjmë këte. Marë kur i ke me zemër, Zoti është i madh, edhe si tha Gjoana, ti hap dyrt. Por desha në fakt me e caktu edhe një gjë, se i ta zemrat, kur vinë ta njerëzit këto, thojnë, si na kalan koha ishto, sa dashnin keni. Por jena ton dëshmitar, edhe ton ata njerëz që kanë kenë atë natë në mramje, kanë thonë të njëjtën gjë. Dhe më thonë magjia e ton ju njerëzve që na e falni prej ton botet, edhe të ku shku me te i sall tjetër, se kena kujtu se mos është vetëm kja sall, po dhe ku shku me te i salla tjetër, ishte aja magjia dashnis. Sepse kena marrat energjinë e odhës me vedi ku do që shkojmë edhe japim ku do që jena. Në karanci veni, karanci njerëzit, që e bojnë atë energjin, kështu që aja gjanolli dhe atë na që kishim në atë mramjën e bamirësis. Mramja shkaj shumë. Por deshte me thonë prepele një disha që me e përfunu këtë që nisme për punën e dyshimeve e gjanave, deshte me thonë që fjallët edhe mund të shtremnoj njerëzit, por veprat kur, sepse veprat flasin vetë, edhe na nuk jena këtu të diskutu për me mi vugishtin dikuj, jo, po dhe me dyshute dikush ose mi vugishtin dikuj. Na jena këto në këtë episod sidomos për me diftu që dyshimi që ato kishin ne nuk na nali dhe na realizume atë gjë që na e fillume me gjë zemër. Jo vetëm nuk na nali, po në fakt edhe pse na dyshune, edhe pse disa na sabotune, sepse na jena tan kushjenta se sa është, dhe më thonë, mundena për me qitë se sa njerëz na kanë shkru filani ka nevoje, ky ka nevoje, dhe më thonë lista ka shumë e gjatë e njerëzve që ka nevojë, por na
vetëm mund na me një bo. shmujtëm për me mlell, se çdo gjë që është mlell është dhon, edhe keni me e pa bele se sa gjaja është nisë, nuk kina shku me 2 karamele, e kina thonë bele kam marri në një episod kam marri laps edhe kam thonë edhe nëse se bana sa për i laps edhe i laps kena me e qu, por shqyqyr të mallit zot si na dha mundësin për me qu ma shumë, por me të thonë drejten, me erdhi mirë, sepse diqa jena të bëha mirë, se të shkon fillu me në edhe me na kupju. Po s'ka gjanë, sepse kur Gjane mirë kupjohet veç. kupjojnë. Po kam qef që me ja dediku ma shumë këtë emision atyne që na supportune, që mas me lanë shumë rëndësi tjerve, atyne që na supportune, edhe atyne që na besune, pa vepra. Unë deshta me thanë, kur nalet i gjanë parë, deshta me thanë për punën e parit, çdo njeri kur organizon një dark, një mramje, një party ose një të bim me njerëz, mundohet maksimumin për me bën gjëra më të mirë, gjëra që më kënaq njerëzit. Edhe Elvisi, si më thanë, ishte ai më kryesori që kishte marrë tan barrën e organizimit me muzikën e me amplifiken e me kameramante, me fotografte me tanë, adin, por plus edhe lokali na priti shumë mirë, që ishin, sepse lokal shqiptar do ta përmendim edhe atë, plus kishim edhe disa tjerë që erdhen, disa donatorë që erdhen në fal për eventin, por qa bani ma të bukur dhe ma të hareshme darken ishin njerëzit që kishin ardhur. Sepse tanë kishin ardhur me zemër, tanë kishin ardhur për një qëllim përbashkë që kishim, dhe u bë një dark që mos u harroft kur. Ja, Unë kam ishte një dark shumë e bukur. jam knaq, unë dhe familja jeme, plus tanë se ishim tanë si një familje, jena knaq, se ishte komplet një dark shqiptare, kishim të ftuar aty dhe të ardhen prej Shqipënijet, prej trojeve, prej Kosovës, prej Maqedonisë, prej Malësisë, dhe më thanë ishte një Shqipëni e bashkuar aty në darkën tonë. Pra dhe i herë, faleminderit, nuk di sa herë Dhe me thonë ishin tamam aja ura lillëse që na rrime e përsëri, ishte prej tanë trojeve shqiptare. Në fakt se kisha thonë noshte se na tash du me thonë prap jena pas skenar, por dona mi përmend pak sponsorizuset tonë. Unë po e filloj me këngëtarin, se DJ-n e përmendet ti që ishte Elvisi, që është pjesë e grupit tonë, është Oda Podcast, por një falenderim i kisha ba Ermal Korez, që këngëtari, që i kënaqi me muzikën e të Tana Trevat, faleminderit se Zotit është përbleft në 1000 mira. Kishim edhe dekorin shumë të bukur, edhe pjesë e luleve ishte edhe lulebora, se na për Shkodran, edhe ku ka Shkodran do të me pas pak lulebor, edhe falenderojmë edhe Valmiren me Luna Events, që e bani atë salen, tamam na bani mundi pak si me kene edhe në Shkodër. Një pjesë Shkodrit e prume në Amerikë. Gjithashtu edhe Anilen fotografi, fotografen më falni, se Anila Paloka? Manila Paloka, me punën e saj që najtin kom edhe mori momente të ndryshme prej darkës, edhe asaj shkoj një falenderim i madh. Faleminderit shumë Anila për kohën që dedikove të Oda Podcast për këtë barmirësi. Deshta me përfunu këtë pak pjesën si e fillume. Kameraman duke dhe? Po, kameramanin, po. Elis Shaho. Falenderojmë edhe shumë edhe Elisin, sepse ai najdi ka najt ta natën në kam të inqizu. Elis Shahu është një shok me Mekijoni, dashni. është një djalë shumë punëtor. Edhe herë pra i falenderojmë tanë ata që nëse ato ishin sponsora, por tinglon më bukur me thanë ata që na mbështeten dhe u bashkune misionit ton vetëm me gjithë zemër, pa asnjë lloj përfitimi tjetër. Gjithashtu po përmendim edhe Soluna Restaurant që na e bani të mujtun këtë dark që ishte shumë e shishme tanë kanë thonë që ishte shishme. Soluna Restaurant me pronor Aurelian, që shqiptarë tanë e njohin këto në Michigan, në dha edhe një çmim shumë të arsyeshëm, dhe më thanë për darken, ishte një çmim që në ndihmovi ne të
mlashëm i fije pak ma shumë fonde dhe falenderojmë dhe i urojmë sukses në biznesit e tij dhe i ftojmë gjithë shqiptarët të shkojnë të provojnë sepse Aurelio dhe Soluna është një vend shumë i mirë, i pret njerëzit mirë, ka një ushqim fantastik dhe ta frekuentojmë. Por mirë që e ndava atë, sepse duhet më ndaset tanë këta tjerë që ne përmendëm, janë të tanë që dhane kohën e tyne, punën e tyne, materialet e tyne, sepse si Luna Dekor, ajo pa asnjë lloj interesit ose pa asnjë lloj çmimit, bani dekorin e sallët të mrekullueshme. Pra, për të tanë ju, prej zemrës tonë, Manjola, Marko, Gjoana dhe Elvisi, faleminderit. Edhe ju është përblefshim gëzime kur i thojnë, Po, ishte forcë ku pa bashkën përgatitet, se ju dyja erdhi fije me vonesë, se ja, du me ba flokte, du me ba thejte, du me ba këtë njëra tjetër, unë Elvisi i shkret, atje të në unë as rrurë si isha, as qath, as kërgjam. Ti s'rruhe shkur? Dhe mu më shiti kama, të ju të stejta më shiti kama, kështë të thuj kama, më thash prejt të zëtë, më thuj dhe kama nën, kështë më shku në spital, kush me majt atë vend? Kush me majt atë vend? Pa mu kishtë të shtu më ramja. Normal, po të fërrisku që pot me që s'thej e kame dhujde. No, prej mend, edhe ishin shumë dashtën ta dhe njët e qernet, se unë thash një dy bërcëleta, me të thame, se jam ne humoristi mal, edhe pamërsisht e nërsa nuk të ngloshin bukur tanë qeshin. Po nuk ishin vetëm ti që the Barceleta, o baja oda e lezeqme, se në fillune me thonë edhe ata Barceleta, kishim edhe të ftumin e parë që ishte në programin ton që filloj me këtu këngte, dhe më thonë, o ba një mramje që asnjeni përveç dhe më thonë në atë katër dhe që kishim familjen ton, dhe më thonë fëmi ose nanë e babë kështu, asnjë tjetër nuk ka në familja jonë, por na u bë me ton bashk si një familje e madhe, prej mend një darkë të një odë e bashkume prej të tana trojeve shqiptarve kudo që janë. Është një gjë mirë se sa herë që ka mramje të tilla dhe darka të tilla, unë i shoh gjithmonë fëmijët. Fëmijët kënaqen të kënu e të kthy vallën shqiptare, atë një muzikën shqiptare. Ka që munda na me ba për fëmijët, dhe më thonë, mi u shqy kulturën tonë, me ju shqy traditën, muzikën, vallën shqiptare, sepse kështu të shikohet në emigracion, tradita, gjuha shqipe dhe vallja shqipe dhe kanga shqipe. Dhe është një bukuria rrallë për ne që jetojnë në emigracion, kudo që jetojnë, në Zvicër, në Evropë, në Gjermani, në Amerikë, që të konë, kur banë i shef fëmijë që kanë lejë në për vendet huja dhe barabar kthejnë dhe kënojnë këngën shqiptare, kjo është merita e prindve që ja të shikojnë fëmijës. Unë në një moment fakt po shikosha i vajzë të lezeqme dhe kishte marrë flamurin shqiptar që do ta shikoni ose e keni pa në një video që ka montu Elvisi, dhe më thonë në 30-90 sekundë që asa është, dhe më thonë ndoshta jena vetëm na që jena në migracion që marrim edhe la e linun e rritu në Amerikë, po me tonë shefin këtësen me flamurin e kra. Kena lëvaltare, kërtësen valën shqiptare shumë bukur, kena e kam së du me përmen, është mesa ema, është vajza Gjoan, po ndeshe me lansë unë një. Idea prezentu ma njët. Mos mundri va thonë. Unë ndeshta me thonë që më kalu edhe herë të kja, se si e fillu me episodin, dhe me thonë këtë gjë, këtë nismë që e kena marë, na nuk e kena marë për me i hek dyshimin skeptikve. E kena marë për me realizu një diçka krejt modeste dhe me jazbukuru kjoft edhe një orë disa njerëzve që kanë ma shumë nevoj në prak këtyne festave të fund vitit që po vinë. Sepse edhe i herë në fund funit është vepra ajo që flet ma shumë se çdo fjalë. Më kujtohet një shprehje e Nën Terez kur thote, nëse ti i dhuron dikuj diçka dhe nuk gëzohesh ma shumë ti që ke lanë, sa i që e ka marrë, nuk i ba kur gjan. Pra na njetë duhet më arrit në atë nivelin që kur kena mundësi me lanë dikuj diqa të gëzohna na, mos gëzohet ai ma shumë se na që e ka marrë, sepse atëherë ka vlerë, dhurata
ka vlerë ndihma, ka vlerë aja që jep njeriu me zemër, se edhe herë, me dhanë me zemër është shumë zërë, me dhanë me xhep është pak ma kullaj, se mundesh me pas xhepin plot, po zemrën bosh. Unë se kam thonjën të kërkuj, në fakt, po të e thonë të jetë fjallë thash, në fakt të pata videot, që për najtë iftote Elvisi, dhe më thonë sikur se të rezemra nërsh, dhe më thonë të mushët aja, në fakt nuk e kuptan se sa mirë ke ba, derisa nënat e zemrën të të rafërt, sepse shikan sy që qeshin, zemra të mushuna me dashni, pra dashnia kisha thënë është e nin vetëm atëherë kur të rrë dhe zemra se i tu pa diça të bukur. Ishte edhe një shprehje taj një për institucioneve që më pëlqej shumë që thote tu kujdes për lumturinë e tjerëve, ti lumturën zemrën tënde. Edhe komplet këtë njësi e kena marrë na, edhe pse edhe herë vlen për me përmen ishte një mision ndoshta krejt modest, por ne na ka përmush ma shumë se ata cilët na jena mundu me dhëru diçka të vogël. Kështu që ata na kanë falenderu ne edhe gjithë tjerët që kontribu, por na në fakt do na mi falenderu ata për knatësinë që ata na lanë ne dhe për mushjen shpirtërore që ata na kanë dhëru ne, veç të pa ato ftyrat e gëzume tyne edhe atë mirënjohjen e tyne. Unë kam thënë disa herë dhe ka herë kam qenë me përsërit, ka një që nuk na nin edhe me herën e parë, që diaspora e Amerikës në veçanti është një gjymtyr kryesore e kombit shqiptar. Jo në këtë rast, por në gjitha rastet, shumë shoqata dhe në komunitetin shqiptar edhe përpara kanë dhënë kontribute, kanë dhënë ndihma në shumë raste kur ka pas nevojë, si në Kosovë, si në Shqipni, si në Malësi, si në Maqedoni, por rasti jonë është i fije pak ma rasti, unë kisha me thanë, se na jena fillestar në podcast, na nuk kena shoqat që mladhim ndihma, na nuk kena organizat që vine bajnë donacione njerëzit, na nuk kena një network televizionesh për me ba pari, me mladh, me ka 500 vet, 700 vet, me fitu ka 20.000, 30.000 dolar, e mi fut në gjep. Na jena një podcast i vogël që kena pas qef hapin e partë ton, nga ana financiare me e dhuru dhe shqyqyrt mallit zot që në ka ndihmu zoti i mall me dhuru, sepse zemra e migrantit është zemra e madhe, zemra e shqiptarit është zemra e madhe, ne jena ta një, pavarësisht se ku jetojmë, ku banojmë, jena ta të lidhur njëri me tjetrin, jena një gjak, jena një komb, jena një vllazën e modat e ta. I the bukur në fakt, se tesh desha me shtu edhe një gjatë vogël, ne jena mbërsh për veti, edhe s'mendu me mi fut me lakur i thojnë borgjët tonë. Ne tu në Amerikë mos e kanë bërsh, nuk njihet. Ja, me kuptimit që do të thonë në Amerikë janë tonë bërsh, ata që janë milionera janë bërsh, gjëvesh na. Ja, do më thonë se edhe na milionerat, jesë të prej këtë me tjetër, milionerat janë bërsh me miliona. Na jena bërsh me mija. Bukur kja. Por në kja, se bëjmë edhe lojnë ka herë, nuk ka rëndësi njeriu sa ka, sa s'ka, rëndësi ka, s'far shpirtit ke. Edhe mas me lanë nuk bëjt nami, sepse kër e ki njëtën e mirë, zemrën e mirë, kur nuk ke me lanë nuk ka kur gjatë keqe. Zdiskutohet. Na nuk kena ba nej mërkullit male, por na jena i fijet emocionum, prej faktit se na o realizu atë që kishim plan na me ba. Edhe i nina flem rahat, jena rahat, na do vazhdojmë podcastet tona me temat tona, na do vazhdojmë episode tjera me temat dhe me ata që jo do të na kërkoni ne me fol, sepse pra punja në këto, por prep unë i thënë të sekrete ka i herë në për episodet mijat personale, unë kam andra shumë, jam njeri që kam pas shumë andra, pavarësisht se shumë nuk më janë realizu, por ma kryesor më janë realizu, unë kam një andër tjetër, unë kam një andër që kam qef me pas një televizor temi këto në diaspor, këto në Michigan, dhe jam në hapin e parë, por nuk e di sa ka me vënu, po kja është andra jeme, dhe i shpalla më realizohet. Po në tjerë,
As po Ja. na Si të na marrë me vetja? Unë di, marrë ju në punë, por si sjelleni. Se na Po ja, surprizove. sinqerisht, unë e kam pas ëndër gjithmonë, por tash ty pas parasysh, ty pas parasysh se Ota Podcast ka shumë followers, shumë klikime, shumë njerëz nga tonë bota. Kjo është një ëndër e eme që do ta la një herë tjetër ndoshta me diskutu, po kaç kisha më thënë. Edhe në sirtor, mos e zor për sirtorit. E zora pak. E zora pak. Dhe me thonë për mas merë për sërit njëri u Se vetë. tash im falë Fa, jo, s'ka problem, more. Na. Vorse s'po gjen gjë. 15 herë s'ka gjë. Puna e sirtarit. Sirtarit Ja, është kuptova është gjë e tjetër. syza. Pa. E kam një humor të bukur, i thot njani, thot, kisha shumë andra, tha, i kisha fund sirtar, tha. Qa bane, tha? Po, kër hapa sirtarin, tha, kishte veç break mre. Kishe një andra, përdoni. Besoj që na e morë me pak si në përgjithësi, por nuk do na përmu zgjat edhe shumë, na ja dediku me një episod edhe një herë kësaj nismë tonë, sepse e meritote për me ja dediku një episod ma shumë edhe për sinceritetin edhe transparencën që pat me qysh në fillim, por me përmend pak edhe ku shkune, ku shkoj kjo nis kaq modeste që na ba me bamirësijet, sepse i detyrohna jo vetëm ju që na njekni, por gjitha tyne që na mbështeten. Dhe 3 qendrat, cilat ne u mundume me ba një nëshim komplet vogël dhe shumë modest, ishin shtëpia e fëmis në Shkodër, shtëpia e të moshumve në Shkodër, edhe ishte qendra e zhvillimit të fëmijëve në Shkodër. Dhe me thonë 3 institucione. Në shtëpia fëmijë 6 deri në 15 vjeç. 6 deri në 15 Se janë vjeç. disa me sa Janë bjene? 2. Dy? Janë 2. Edhe një herë gjë rastin për mi u falenderu gjithve ju që na mbështet në të në dhojët e mënyrave, se ka herë edhe ajo mbështetja, jo vetëm ajo financiarja, po edhe mbështetja tjetër morale për ne ka vlejt shumë. Edhe ju falenderojmë pa mas. Edhe deshta këtë gjatë, të paktën unë, me myll me një shprehje po të këtyne në një nga këto institucionet që ishte shumë e bukur, që thote ju njekt pas gëzimi që i dhurut zemrës tonë. Edhe ju, inshallah, ju njek mrapa gëzimi që i keni dhuru zemrës të atyne njerëzve atje në Shqipni dhe pikërisht në Shkodër, por dhe zemrës tonë, sepse na keni mushëll e ne zemrën, sepse mendimin tuaj na ishim e ba me të mujtën këtë doj misionit me përfundu me sukses. Faleminderit shumë. Unë kisha thënë që të shminutazhit i ardhi fundi, edhe ishte një në emision, pavarësisht se tona i bëjmë me dashni, por kisha thënë kishte pak më shumë dashni, sepse ishte tamam na ishim midis, kena marrë dashnin e njerëzve që dhurune, kena marrë dashnin e njerëzve që lanë, edhe të trija bashk bëmë një buqet dashnijet që shprehja Gjoans s'mundem për me e prish se sa bukur e tha, gëzimi i të tonë palve, o Zot, ju shëshnoft gjithë se cilit njëtën tuj, si juve që ju lam, si ata që lane, edhe na që ishim aja uran midis. Unë nuk po du me përsëri që tha Gjoana edhe Manjola, por unë du me thanë që i shrallë çdo njeri arrin atë pikë që sa t'jena shqiptar, kudo që jena në përbot, të njim një një tjetën afer, sa do lërgë që jena. Me pak, vetëm me një fjalë të mirë, vetëm me një shikim, me një fjalë, me një kartolin, me një peshesh të vogël, të njina se na jena afer një një tjetët dhe nuk jena të harrum. Kudo që t'jena, çfarë do kushtës që jena, mas të njim vetin të harrum. Jena tanë shqiptarë, jena tanë vazën e mota, dhe vetëm kështu mundena me pas një jetë mirë, një jetë qetë. Në këtë rast festash, ko festash, ju uroj që shneti, dashnia dhe lumtunia qoftë me ju, edhe Zoti ju bekoft ju, familjet tuaja, kudo që t'jeni. Edhe deshtme që ju premtojmë që kena shumë plane për vitin tjetër, edhe ju premtojmë që kena me pas prep të ftum prej veneve të ndryshme, jo vetëm këtu në Amerikë,
por do ta zgjerojmë pak ashtu si ju kena premtu edhe në Europë, në Australi, kudo ku ka shqiptar në përbot, sepse na sikur ja kena bërë premtimin qysh në fillim se ne nuk kena këtu vetëm biseda me njerëz të suksesshëm, sepse këta njerëz të suksesshëm për shembull në për televizoret shqiptare ka nëse po tani kena vure, është një grup njerëzish, një grup gazetarësh ose kanë këto emisionet e veta, edhe ju, ma mërmendja keni vure, thrasin vetëm njëri tjetrin. Unë të paktën nuk kam pa në disa episode ose podcastesh ose emisionesh që ato, se na edhe herë nuk kena gazetar, po ato janë njerëz me një karrierë shumë gjatë në gazetari ose në televizor, edhe gjithmonë thrasin njëri tjetrin, edhe ndajnë vetëm sukseset e njëri tjetrit. Kështu që na jena diçka ndryshe, edhe na do me pas këtu në odën tonë edhe njerëz që suksesin nuk e masin vetëm me lek, sepse ai nuk është veç ai suksesi është për te asaj, suksesi është se sa gjurmë lën të jetën e njerëzve, suksesi është se sa jetë njerëz prek, ose ndoshta ban një ndryshim të vogël. Ai është suksesi më i madh. Sidomos në prakty në festave munoni me ba një diçka krejt vogël edhe të jetë një sukses shpirtënor për ju. Buzëqeshja që shikoni është ajo më e bukur që merrni. Pra dhe herë shifemi në episodin tjetër, mirupafshim dhe Zoti ja prit marrë të tanëve. Mirupafshim. Mirupafshim.